Emetimi i gazeve që kryojnë miliona mjete, të cilat qarkullojnë çdo ditë në rrugë, është nga sfidat më të mëdha të klimës, e të cilat përballet bota sot. Politikat për reduktimin e ndotjes së ajrit janë në qendër të diskutimeve globale, ndërsa dhe Shqipëria synon të përfshihet në to. Kështu, ndër projektet në vijim është dhe ndërrimi i flotës së linjave të transportit urban dhe ndër qytetas, për të zëvendësuar me autobus elektrik. Për këtë, Agjencia për Eficiencën e Energjisë do të realizoj studimin e fizibilitetit mbi elektrifikimin e tyre në bashkitë Tiranë, Vlorë dhe Durrës. Ky institucion ka hapur tenderin me një fond limit për 74.1 milion lek dhe fituesi pritet të shpallet brenda javës së parë të janarit. Sipas dokumenteve të tenderit, sektori i transportit është nga kontribuesit kryesor të ndotjes së ajrit, duke zënë 25% të emetimeve të gazeve me efekt serë në bashkimin evropian. Teksa në Tiranë luan një rol të madh në përqendrimet e ndotjes, duke ndikuar në shëndetin publik. Ndërkaq, kompania fituese e tenderit do të duhet të realizojë studimin e fizibilitetit, si dhe testimin e teknologjive të reja të autobusëve elektrik. Pjesë e studimit është dhe vendosja e pikave të përshtatshme të karikimit, duke marrë në konsiderat itinerarin e linjave të autobusëve. Sipas të dhënave, sektori i transportit është sektori me konsumin më të madh të energjisë, përkatësisht 37.8% të totalit të energjisë së konsumuar.